Atës për arrestimin, vendosin e masë sigurimit në munges të të dytë arrestuarve, nuk mund të shpjegohet shkencërisht, as logjikisht. Pas ka dalë nga burgu, pas ka lënë shenjën e degishtave në një banesë, e është vjedhur me pasoja të rënda. Ndërkohë që Gjevahir Gërmizi ishte në paraburgim, erë vazhdon të jetë në masë paraburgimit. Si përfaqësues ligjor, keni vajtur tek drejtoria e burgut të Fushkryes, merrni informacion, ka lëvizur apo jo ky person? Po, më kanë thënë nuk ka dalë asnjëherë nga burgu dhe s'ka patur as leje për të dalë. Duhet të merresh leja e prokurorisë dhe e policisë. Këto dy institucione kanë dhënë leje? Jo, s'kan dhënë leje dhe as edhe institucioni i burgut, edhe institucioni i burgut duhet ta shoqënte me policë. Pra nëse këto gjurmë gishtash po e zonë se pas ka dalë nga burgu në mënyrë të habitshme, si nuk mund. Duhet kishte edhe 5 policët mbrapa. Mbrapa, se duhet ta bënte vjedhjen me policë. Është absolutisht e pamundur që një person të ndodhet njëkohësisht në dy vende. Po pëlqen ky rast?